ta ndjekim, më jep material numër 7. 7-a ishte po. Përplasjet në Partinë Demokratike nga 1991-2021. Përplasja në Partinë Demokratike për zgjedhjet e kryetarit të partisë 14 shkurt 1991. Sali Berisha, Gramoz Pashko, Aleksander Meksi, Azem Hajdari. Përplasja në kuvendin e partë të Partisë Demokratike Shqiptare 7-or 1991. Sali Berisha, Neritan Ceka, Azem Hajdari. Përplasja për rëzimin e qeverisë së stabilitetit 10-or 1991. Sali Berisha, Neritan Ceka. Opozicionistët përplasen për reformimin e Partisë Demokratike pas zgjedhjeve lokale gusht 1992. Sali Berisha, Arben Imami, Gramoz Pashko, Perikli Teta, Preçu Zogaj. Përplasen në Partinë Demokratike me të djathtën ekstreme 1994. Sali Berisha, Petrit Kalakula, Abdi Baleta. Përplasja për referendumin e kushtetutës, mars 1995, Eduard Celami, Sali Berisha. Përjashtimi Azem Hajdarit, tetor 1996, Azem Hajdari, Sali Berisha, Tritan Sheo. Përplasja për krizën e firmave piramidale, mars 1997, Sali Berisha, Dashamir Sheo, Genc Ruli, Tomor Dosti. Përplasja në kryesinë e PD-s, shtator 1999. Sali Berisha, Genc Polo. Përplasja për përjashtimin e Spartak Ngjelës 2007, Sali Berisha, Spartak Ngjela. Përplasja për listat e deputetëve maj 2017, Lulzim Basha, Malinda Bregu, Astrid Patozi, Josefina Topalli, Ridvan Bode. Përplasja për përjashtimin nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike 7-or 2021, Lulzim Basha, Sali Berisha. Janë këto pra historitë e përplasjeve brenda Partisë Demokratike që prej vitit 1991